Nuk mund të pres për trupin tim të parë të pajet, shkruan një djalë 11 vjeçar në Instagram në Suedi, ku bandat po rekrutojnë fëmijë shumë të vegjël që nuk ndiqen penalisht si të rriturit për të kryer vrasje me pagesë në aplikacionet e chatit. Qëndroi motivuar, momenti do të vi, përgjigjet kontakti i tij 19 vjeçar. Ai ofron fëmijës 150.000 korona ose 13.680 dollar për të kryer një vrasje, si dhe rroba dhe transport në vendin e krimit, sipas një hetimi policor vitin e kaluar në provincën perëndimore të Varmlandit. Në këtë rast, 4 djem të moshës 18 deri në 20 vjeç akuzohen se kanë rekrutuar 4 të mitur nga 11 deri në 17 vjeç për të punuar për një bandë kriminale. Të gjithë u arrestuan përpara se të kryenin krime. Hetimi paraprak përmban një sër fotosh që të rinjtë i dërguan njëri tjetrit, duke pozuar me armë, disa me gjoks të zhveshur apo me maska dhe kapuç në kokë. I pyetur nga policia, 11 vjeçari tha se ai e kishte shkruar mesazhin që të dukej cool dhe se nuk donte të tregonte frikën e tij. Dhe rasti nuk është i izoluar. Suedia ka kohë që lufton për të frenuar një rritje të përleshjeve të armatosura dhe shpërthimeve të bombave në të gjithë vendin në vitet e fundit, të lidhura këto me grupet kriminale që kontrollojnë tregun e drogës. Vitin e kaluar 53 persona u vranë me armë zjarri, gjithnjëherë më shumë në publik, me viktima të pafajshme që humbën jetën gjithashtu. Krimi i bandave në Suedi është i organizuar dhe kompleks, me krerët e bandave që operojnë nga jashtë përmes ndërmjetësve që përdorin faqet e mesazheve të koduara si Telegram, Snapchat apo Signal për të rekrutuar adoleshentët nën 15 vjeç, nën moshën e përgjegjësisë penale. Në ditët e sotme të gjithë duan të jenë vrasës, thot për AFP-n Viktor Grewi, një ish antar i bandave, tani 25 vjeçar, i cili u përplas për herë të parë me policinë kur ishte vetëm 13 vjeç.